Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, kam sjell recetën e gurabijave me orra, cilat bëhen shumë të shkrefta, shkojnë shumë me çaj. Besoj se kam ju pëlqyer recetën, qofse e shihni video në vazhdim. Filloj me përgatitjen në një enë më të madhe i hedhim 2 vezë të plota edhe 1 të verë të vezës, kurse të bardhën të lojnë për më vonë që të bëjmë lyrjen e gurabijave. Shtojmë në enë, vërtet bëhen shumë të mira. Ta shë shkoha vjeshtës dhe shkojnë shumë me qaj mazdarke. Gohë në vjeshtës ka më shumë musafir, janë mazdarke të gjata dhe ja blen me provu këtë recet. Ja shtojmë 16 lu gjele me shqeqer dhe masën do e rati një të më një të dore. Kam rrahur vezët dhe sheqerin për 2-3 minuta, gjesa ka fillu sheqeri që të shkrihe, ta shashtojmë 16 lu gjele me qumsht, dhe masa për sëri do e rrahim shumë rrët 1 minutë. Besoj se është një astushëm, ta sh masës jashtojna 250 gram e gjallë apo margarin, unë jam duke përdojnë margarin, dhe e kam bërë gjysëm shkrijen e margarinit, e kam lënë vetëm pak të shkrijen, është i vakët, nuk është shumë nxehtë, dhe shtojmë kështu masën. Dhe e përzi mirë, ose e morim dhe e shkrim me dorë duke punuar. Mi por njëherë dhe provoj kështu me tërë kuzhinë, atë sa mundë. Kam rrahu masën pak me telin e kuzhinës dhe margarina është bërë kështu me copsat vogla. Ta shtojmë mirë, masat e millit asë njëherë nuk dihet, e shtojmë gradualisht gjithsa ta formojmë një bromë të bukë, si tatlijave tradicionale. Shtojmë një pjesë, dhe na duhen 2 pluhur, 2 paketime me pluhur për pjekje, unë kam paketimet nga 12 gramshe. Dhe tash masën fillojmë që ta punojmë me dorë duke e shkrirë margarinin. Sa më gjatë që të bëhet punimi me dorë, aq më të mira do dalin gurabijat. Punojmë, shtojmë një, deri sa të humbën gjithë copsat të margarinit e punojmë. Kam formuar grumin, kam fituar një bronë të butë. Tash në një enë hedhi pak vaj dhe i bëj kështu duart vazhdimisht me vaj, sepse brumi është i butë dhe shumë vështirë ju i pët forma. Bëjmë duart japim forma, këtë mënyrë dhe kemi më lehtë, që mos në gjitët brumi për duart. Brumi zguzon që të jetë i fortë, sepse gurabia nuk do kemë shije në shkrift nëse ja bëjmë brumin e fortë. Besoj se kjo masi është e mjaftueshëm, vetëm se i punojnë çdo copë të gurabijave, kështu më gjatë, që t'ju bëhet një formë e lëmuar, i vendosim në tepsi. Në tepsi kam vendosur letër për pjekje. Tepsia shpërjetit elektrik është e mjaftueshme për këtë recetë. Punoj, besoj se është mirë. Bëjmë duart në vaj. Mënyra e një të vazhdojmë tutje. Vetëm se munduhem që ajap masin e njët gjithë copave të gurabijave. Harrova që të certë që gjithë punimit të brumit jam mundu që asë një copë margarinës mos të ngele, pa u shkrinje kam punu më gjatë në dorë.
Gjithë gurabijave ju kanë dhënë formën, tash i marr dhe i kaloj tek e verdha e vezës, kështu. Rrokullis njërën pjesë dhe më pas dhe i kaloj në orrat të coptuara. Kam bërë në blender, mi por nuk i kam bluajtur shumë emët, i kam lëngë shumë të coptuara. Në këtë mënyrë vazhdojmë tutje me gjithë gurabijet. Pasi kam kalu gjithë gurabia të ke bardha e vezës dhe i kam rrokullis në orra, janë gati për pjekje, gjatë kohës e rrokullisjes e kam nxej furrën në 200 gradë dhe në temperaturë do i pjekje rreth 20 minutave. Gurabia i kam largu nga furra, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë, i mbulojmë kështu me një pecet kuzhine, i lojmë që të ftohen dhe janë gati për konsumim. Gurabijat janë ftohur pak, janë gati për konsumim, çaji gati, gurabijat gati, janë të buta, janë të shkrefta, gjithë ju motra që e përgatisni këtë recet, ju bëfshi mirë, ju falinderit që ndoni kohë vazhdimisht për recetat e mija, jepni komentet bukura, gjithë ju që shikoni për herë të parë këtë video, ju lutem të abononu për recetat e reja, Vim beqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.